Adrula Adushi është një nga modelet më të pëlqyera prej vitesh. Ajo para disa vitesh nga lidhja me Adis Patushin ka një djalë simpatik. Raportet dhe pasndarjes duket se vazhdojnë të qëndrojnë të shëndosha. Mbrëm në festivalin e këngës, ajo ishte prezente kur Fifi kumtoi lajmin se është në pritje të ëmbël me të dashurin e saj Adisin. Nuk munguan as duart rokitet e modeles, sepse tani më djali i saj do të bëhet me një vëlla ose një motër. Më tej lihet të kuptohet se ajo ishte edhe në përkraje të Kapitaltis, i cili performoi kraj Elsa Lilës.